Përshëndetje shikues të nderuar, po takojemi këtu në studion e radio televizionit të Mitrovicës dhe këtu pranë kam të ftuar musafirin, shkrimtarin Gjafer Ruka. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit, përshëndetje. Ju faleminderit që keni ftuar. Jeni mirë se ardhët. Por me bë promovimin e disa librave. Atëherë zotri Ruka, mund së pari të na prezantosh librat e tu. Po, unë i kam 6 libra. Një është për fshatin tim. Këto gjitha tjerat janë me barcoleta, anekdota, fjalë turta, fjalë tarta, aforizma, metafora. Këto unë jam autorit, gjitha këtyne, këto i kom bledh, i kom rregullue për gjitha viseve shqiptare, ku ka shqiptar, ka barcoleta këtu, me përfshi. Kështu që ka material shumë, i kom zgjedh më të mirat. Kështu që librin e parë kom qenë të jo, kom o promovimin me Nezin. Librin e dytë dhe tretë me Ismailin. E tash librin e 4-5 me Juve. Edhe mundu me fillu dhe më thonë me libra. Atëherë, a ke promovuar librin e fundit dhe a je duke menduar për të bërë një libër tjetër të ri? Po, librin tjetër 6, dhe më thonë. Me barcoleta, kom orë dhe i 900. Edhe 200 edhe kryet edhe e. Me njerë mas vitit 3 e bëj promovimin edhe dhe në shqitje. Në rregull. Ku ndodhen librat e tu dhe ku mund t'i gjenë ato lexuesit tu? Librat e mia gjenden në Mitrovic, Galdimi, libraria. Në Voshtre është Migros 2 edhe Konte. Edhe në Gjilan është ABC, libraria ABC. Në Prishtinë është Dugagjini edhe Artini. Edhe është një librari në stacionin autobusave në Prishtinë, Rilindja, të Sherifi, edhe aty. Ata kanë misbjeti, vinë me autobus, shkojnë me autobus, marrin, lexojnë gjatë kohës. Kështu që gjinen këto shumë dhana. Edhe to në gjinen. Atëherë, si ka mundësi kaq shumë barcoleta të shkruash, edhe pse libret, secili prej librit tuaj titullohen 1111. Si krijoni ato vazhdimisht, i mbani në mend apo shkruani vazhdimisht barcoleta? I mbaj në mend, jam i dhonën mas tyne, kam një pasion. Pej vazhlije jam konë i interesum për mesele, ju ka thonë të nere, kanë pëlqy meselet. Kështu që jam i dhonën mas tyne, i të bëj, edhe prej vetit i sa i krijoj. Edhe kështu që formohet libri për një vetë, një kohë shkurt formohet. A shkruani barcoleta vetë, apo i shkruani edhe ato që keni ndëgjuar dikon? Edhe ato që kena ndëgjuar edhe vetë, në gjitha, beshkryesora plotësohet libri, e barcoleta më të reja. Dhe më thonë edhe ato prej meseleve, si që ceke, edhe ato i shkruani? Edhe ato më të vjetra, më të reja, ka anekdota, do më thonë, barcoleta, gjitha janë. Po, punojna, jam të punua non-stop. I keni të ndara këto barcoleta që i keni shkruar vetë me ato që i keni ndëgjuar, apo i keni të përzjera se cila libret? Diçka ka, ma shumë janë përzime janë. Ka për pleq, ka për tri, ka për biondina, 200 barcoleta janë për gjakovar, 100 barcoleta janë për polit. Për gjitha gjenit, gjitha moshat ka këtë në libër. Si që po isha për gjakovarët ka më shumë. Ma shumë si për gjakovarët. Keni ndonjë lidhje me gjakovën? Jo, ata gjakovarët i kryojnë vetë, edhe janë pak kopraca. Kështu që vetë ata i bojnë edhe shpërndohan ato. Ja për shtatin pak se, ju për gjana dhe pak. Po për Mitrovicasit a ka ndonjë barcoletë? Ka dhe për Mitrovic, ka Shola Bajgorës, për Mitrovic ka. A mund të na cekësh disa nga to? Nëse veç ju bjen në vetë? Po, kanë arë prej Shole një ko në qytet, edhe kanë pat laurën e trenit, ramë këtë në stop, edhe në këthyre. Tu shku rrugës, po vinë tjetë marë në qytet. Edhe, pse po këtheni, e këshim shere, dhe sot, s'po punë e kështë shere eqë. E u këthejshin. Ka shumë, barcoleta ka. Ta njeni ka ardhë të laura aty, aja ka qenë byllën, edhe ka nëzirë cigare me mështilë, edhe dhine ka pas me vetje ka lidhë aty në laurë. Edhe ai punëtori e ka qu laurën për pjetë, dhe ja ka shku naltë. Ka lloj ka. Sipas jush, cilat janë moshat që mendon që i gjenë më shumë veten te këto shkrimet tua?
Po gjitha moshat ka, për gjitha moshat. Që në këtë librin e madhe këtë, janë 80 ndame vetëm për fëmijë. Për nëzonë sa fëmijë. Janë shumë ka. Po problemi s'po lexojnë, populli pak po lexojnë, se me lexu këto janë shumë pasuni e madhe. E njeh keq shqiptarin me këto libra. Çka ka ndodhur, çka po ndodhet, çka ka më ndodhur. Se në popull ka gjithçka në popull. Kështu që po punojnë, jam të punuar, më pëlqejnë këto. Është relax. Shumë njerëz më faleminderohen kur i marrin, thotë u kënaqa. Shkuan pushime pa ta librin me veti, edhe tash e di çfarë është pushimi. Ton kohën kum qesh. E kështu që Pra, përveç që relaksoni jo duke i shkruar këto, relaksohen edhe lexuesit tanë lexuesit shumë lexuesit. Ai që e merr ai i kënaqur. Shumë i kënaqur. Ai edhe ti kënaqur që lexuesit tu, po Po patjetër për ata unë punoj. Më koni kënaqur. Rregulla, mund të ndash me publikun ton disa nga Barcoletat që ju personalisht preferoni më shumë, të merrni ndonjë nga këta librat dhe të lexoni disa nga ta. Ka që i marrim i shletojmë pak i qyrëm librat. Bojmë diçka që tash. Po, që po këlla me këqyrë. Nuk mundëm gjitha se ka shumë. Po, patjetër, vetëm Tash, shumë kohë duhet. Ato që cilat ju preferoni më shumë. Ka për shembull që e marrën këtë librën. E kanë pyet një plak, çka të plak ty mas shumë ti në këtë jetë. Tha plaku thot, 3 sendën plakun, trimnijat ligut, lavdit keqet dhe taraqilloku i fukaras. Këto 3 janë plakun. Njeni të kthye për qytetit i shkon njëri i meqëm. Edhe ta kon një problem, në fshat kishte qenë ai problemi i madh, njëri keq me një fjalë. Me bicikletë të shku qytet. E thot malo, ky zbrit me bicikletë nalet. Çka po don? Tha, me dëgju ti mua nuk shkon sot qytet. Tha pse? Po i vrojshin tha çet ran sot. Po edhe kjo është një lloj çani, se njëri keq atë. Po. Edhe kështu, kjo e kanë mesele tregon për njerëz të këqij. Për shembull kur i qesin qenit ari apo argjend, ofër, ai nuk e kqyr as e prekas, si interesant. Me aqit një ashtë, me një herë me rashtin e anë, knaqet. Kjo, a di që të më thonë kjo, për njerës që nuk e dojnë librin. Libri është ari. E njerës që nuk e dojnë librin janë, dhe më thonë, pavetije. Shkojnë, kjo për ullqenë është kjo. Në ullqenë, nana do të burë grua, ju bëha djali për martes. Edhe shkojnë të prifti, katolik, e pytin, djali në ka bu për martes, a bon me martue. Prifti thot, ja, kurse se nuk bon me martue. Shkojnë të hoxha, djali për martes, se me bo, martone me njëherë, po mërë është që djali me martue. Po mirë brojsh, po na kem të prifti, na tha jo zban. Tho, me di tha prifti që është e mirë martesa, ish martu vetë. Po së martu kur. Kështu që... Kosovari thot, unë kur nuk lëshoj Kosovën. Jo që tutna, e nuk luftoj për Kosovë, por nuk kom vizë. Për që në Qëre, juve nëse ju qeshtë ka pak. Po, patjetër. Ma mirë me qeshtë, ma mirë. Qeshtë me zo fjalla. O burë, gruja për thëtë burit, o burë, qka po vërtet? Po nuk mundet me me të zonë vetë. Kishë burit që qene ka posë. Ne se shkojnë matutje. Këto kënë të rëpun tjera vene. E kanë pyet plakën 90 vjeqare, a kena i dëshirë? Po, tha plaka. I kom 2 dëshira. Një dëshirë, tha kom, një pas një djallë këtë në hershit. Edhe një burë me pas tashit. Tha pse halë. Tha pse djemë të këtë në hershit i kanë dëgju prind shumë, nonën e ka respektu, ka ndorë. E burat e tashit për të i gratë shumë. E të kësha pas tash një burë. E pyet shoqen, çka ke që po qanë? Mos je nervozua diçka, mos ka tratu burri.
Mora tha për burr halal, po të thonë dashnori. Jo zbut zamrat e njerëzve, tash këtë kohë. Për para thëshe, veç e shollë është djallë. Tash po dikur mas tanej thëshen, veç e shollë është i shnosh. Tash e që po thujnë, veç e shollë është i jami. Ta lezoj edhe unë këtë një. Gruaja merr pagën në punë dhe e blen fjalorin e gjuhës shqipe dhe shkon në shtëpi. E pyet burri ku e ke pagën që e ke marrë. Gruaja i tregon. E kam ble fjalorin e gjuhës shqipe me 40.000 fjalë. Burri thot, moj grue, ti sa pak fjalë din e mezi po të drojon, po kur ti mësosh gjitha këto fjalë, a ka njeri në botë që mundet me të Qysh më të bojën. Djali thot, një djali thot shqipe, bajzës, është shqipe. Unë të dua ty shumë. Shumë të dua, po si motër duhen e ty. A dhe që thaja, bajza, o Hasan, unë blazën kam për burë s'kam. Se blazën. Shkon bjondina shkon bank me të rjek do pare. Ata pyte një nkason të thot, a kina i dokument? Po thot, e nëzirë pasqyren e këqyret. Po thot, unë 100% unë jam. Për bjondina ka shumë. Kështu, hajvanët, kafshët, nuk e pi dohanin e alkoholin. E disa të shkolluar e të pashkolluar, hoxhallare priftin e pinë. Diferenca e madhe me skarve dhe njerëzve. E kuptoni? E kisë pas bje këshia një kali, edhe shkon, i thot djallit, shko të këshia tjetër, e lyp ma shalin e kali, s'kisë pas shalin. Pa i djalli i vogël s'kisë pas ditë kër shkon, o a gjitha ne, po ta lyp baba salin, a i sala gruja tina shkon. Po tha thuj babës, shalin e kali të dha, për salin e kam për veti, së moj të dha. Shkon një të doktori, anë kohët, doktori e pyet, a han ti buk? Po vëlla ha si ujk. A flan? Po vëlla flaj si arush. A pinuj? Po vëlla pi si devja. A punon? Po punoj si kali. A që thot doktori, hajtë të në rrugën e tretë, atjerë veterinari, se të qenke për veterinarë. I kërë shurë një lëpë për kullot për Bajram, vjen doja shej bërtet. Qysh bre kërë shurë lëpët për Bajram? Ky thot, o doj, për hajtë ko Bajrami e për lëpë mësë bon marak, se ato nuk kanë Bajram, ato dojnë me kullot. E kështu që... A dhe një për shka kom një kacil. Shumë se me punua. Jo mërë për bishti kopët kacilja. Të ke njone, moshatorët e mi në martua kanë fmi, e unë hala me ndoj që mjek nuk smurën kur. Tjeze e thot njipit, lumja tjeze që të ka. Krejtë si papagalli Tahirit për përgjonë. E thret zonësi, që do për zonësa. E thret në 2 natës mësuesen në zonësi. Aja nërvëzohet i thot, qysh bre ka që bëhet më thret, a jenë normal? Oj kujdestare, jam tu e këshyr një film e përshkruan është e nevojshme prania kujdestarit. E për më dhe që duhet me konti tonë këtu. E këse për kafe për asit macchiato. Shkon njoni seften kafe dhe për asit një macchiato. Kamarmeri e pyet, kamarmeri e pyet, apo do në vogël atë madhe. A me plum, a pa plum? A që a i thot kë? O njëri, unë i morë me pi macchiato, jo kallash. Shkon njëni me lypun, me falë një edhe me këqyrë për pun, nëse ka. E pyetin, në cilën partije? Kësot, qëfar partije mëre? E qëfar punë e po dënë ti? Po partije. Ka qenë një kohë kur mungesa edukatës ishte turp. Dhe jo si sot mburje. Po kalojnë një tjetër, a? Po shkojna, ka. Nipi e pyet gjyshin. Gjysh,
Att pëlqej studentet. Vallahi fort të pëlqej. Ani brëgjërshoj gjyshën në fakultet regjistroje. Më në studente. Vjen një lyp se lyp buk. Djali thotoj non, ka orë një lyp se për lyp buk. Kjo për thot, thuj nuk jam anë aty, nuk jam shpi. O i nona s'po të lyp ty, po për lyp buk. Kryeministri thot rënoft populli. Një plak tha, po me çka më rënua, me çka më rënua. Pa penzie, pa kur gjo. I shop një kurs i ri për gjuhë. A di çfarë gjuhë? Me folë vetëm me veti. Po. Janë kohët fqinja burrit, thot më ka ofendua, thot burri jët, thot edhe më ka thonë der. Që po dhe gruja, mos të merë me to, sa i vlerëson njerëz si mas pomi stjashtme. Shkon njone mu anku të mjeku, një grua shkon mu anku të mjeku, lemza, për më nën lemza shumë. Edhe mjeku pyet, a ki djem? Thaj, kom të valla. Ku të punojnë? Tha, njonin punon qeveri, njonin parlament. O i hafta aty për ty s'naret lemza kur se të përmenin një zgjërë. Të i shohë, të kuptot. Ai që ndimon krimit, quhet kriminal, ashtu bashkëpunëtor i krimit. Ai që e mbron kriminalin, që ka bu krimin, avokat. Tash për avokat një. Shkon një avokat një motel në Maldikun, motelet janë. Edhe ai i zoti motel gruan edhe një vajzë. Edhe ky kalon detyr me vajzën e tina, edhe shkon del. Pas 2 vjetë kur të vjen, kthehet, dela e vajza me një fëmijë në dorë. O, 1 vjetë e diçka. Thot, kujna është këtë djalë, thot, i yti vëllaj. Tha, pëse së më këthirë, thot, muaj me regullu dokumentacionet, me pranue. Tha, rom të akord me familje, ma mirë me pas një kopil shpe se një avokat. Nuk jam burat mirë avokat, ha? Kështë që... Kamarier, bima një macchiato të vogël e mëse bot modhe. Këtë ashtë abytet kamarieri. Atë vogël atë modhe burë. O të të vogël, po ti mëse bot modhe. Mo në malëzi kështin pas vendos me punu vetëm tajteve. Gjitha ditë tjera me qenë pushim. Edhe kur vendosin, quhet një malazë sot, pa kena me pos nëjë tajte pushim. A kur... Edhe qatë ditë e kanë lyp pushim. Malazes janë të njoftën për dembela. Për dembelar. I kish pa bje njoni këpust numër 3, të vogla, të 3 numër më të vogël. Edhe pytim pse bre, po e dini thoi çfarë kënaqësie kam kur i dofjone. Kur më flirohen kontë. Në Ramazan tha, baba thash, i këshin qërru sytë pa dohan. Edhe tu gruja tha tu si dhe për shpe, ja e një shpull. Djali tha, bob, pse tha i ra nonës? Se po mësi dhe tha rreth meja si cigare. Kishë ro barokën cigares. Vjen një shpe, gjeni njëri aty edhe bërtet. Kush është kë? Gruja thot, qka po bërtet? Atë këmë thonë në ty që kjo është e djetë. Bjëndina, tha, kom qitë djallit me vjetë mirëman. Pse mirëman? Tha, mërgju për krevet të djetë se kom një heq. E kurzohet nga tjenë. Ai që pin alkohol është alkoholist. Po kur pin fonda, është fantastik. Nusja kish pas përshëndet vjerën me kongën e unikatilit, ju hapër së gjalli. E pyet djali babën e vet, bab sa është majmuni madh?
Po djali jam sa unë qështu. Tha pse s'ka majmun matë madh se t'ja, jo nuk ka, tha matë madh. Unë kë për jetë majmuni, majmuni maj madh për jetë kë. Gruaja në gjesi, thot burit, u mota 1 kilogram kisha hup. Buri thot, hala nuk e shminkati. Se 1 kilogram shminka që. Po. E ndorë polici pa leje, pa drita, pa lidhë, su lidhë heq, shpejtësie madhe. E i thot, o njëri, kështu nuk shkuhet në Evropë. A në që thot kë? O, në Skenderajën të shkuhet, se në Evropë po Skenderajën. I burgosur e pyet gardianin, sa shtora? Thot 2, pse mos po të më shku dikona. Edhe kur shkojnë ata të burgosit, në kuzhinë me marrë ushqimin. Ai kuzhinieri për vetë, apo hani këtë, apo merrni me veti. Ku kanë më shkuete me veti. Po. Zotri, u ka përveç librit e fundit, a keni menduar që të ndaloni të shkruarje, apo do të vazhdoni gjithmonë? Librin Materita shveqer të u kryu gati. A do të filloni me njerë të shkruani librin tjetër? Pa tjetër, gjithmonë marrë material dhe veç shkruj. Pashte. Atëherë ki edhe minuta tu për të lexuar edhe disa nga Barcoleta tua dhe të shtosh diçka për fund. Boshnjokja, kur det me shoqe me shetit, e merr hekurin që e kurot me veti. E pyeti pse. Po thatë, ku me menduar e kum shkym, ase kum shkym, kështu ma mirë me sigurt me veti. E kish pasur një kombën edhe vetin lest, kështë ki kombën, pa një fardore. Dhe t'ja ke thy kombën e dore në erën. Një fardore, populli thot qashtu. U loj ke njoni me taz, edhe kalon njoni aty thot, kështë ki emnin bre? Tha me tush. O tha s'pas në një, tha me tush emnin, e mu lo me taz, kur s'pas në një. Kish pos një plak dy t'jem, edhe e pyetin që shikit jam. Tha, djali madh është, i kom tha si gjygyma. Që si gjygyma. Djali madh është e gjygymi madh, në zjanë, përështë, tha veç vlën. E a i tjetër tha është natë, tha i mazot një, tha bërë se fa. A i nuk vlën, tha. Po. Disa njerëz lindi shqiptar, jetoj si zagar dhe vdesi si tradhtar. Kjo është ta Shevqeti që janë gjithë vetëllat veti. Kjo u kry që të morëm diçka tjetër. A dhe sa kena ku? Po, mund të i lexosh edhe disa nga to? Ti të regom më zhvirë më marrë ty, të regom thuja gjithë afer, gati jena. Qashtë? Që? Unë pyeti një në di, tha, a tu të shpejkolli? I thash, jo me u tu të s'kisha nejtë me ty. Më tha, s'po du mo. I thash, ti bilem pas ke dasht pak, unë ty heq. Nëjse. 30% njerëzve hanë mish, e 70% hanë lakna. Kjo i bjen që populli hanë mish e lakna. Qëfar tristimi është me i po dy qela të e krej njën e tjetërin, dy të loca. Dy shok të buan me po një ndjeshe futbolli dhe mirën vesh që pas çdo golli me pi ka një gotë raki. Po ndjeshe përfundon 0-0. Njoni thot, që e kalonin e basketbollit? Me të më papi. Po burë e gjenë një qime në gjellë dhe i përtet grus. Pse thët që i bjanë gjellë qysh? O burë, kër isha qiku më thej që ta hongë kësha bistekun. E tash për një kime po përtet. A dini ju pse kur nuk bëhet luft
qytetarën Prishtinë. Sekretar katonar. Ku me gjithë qytetarë? A do të na lexosh edhe disa nga fjalët e urta që ke shkruar ti? Po, edhe ato I lexoj tash. E pyeti shokun telefon si ke punë me femra, si me policin. As po nguçi, as po nguçin. Po e morëm do fjalë, I morëm do çka. Çfarë morë ti atje? Unë I kam të veçuar disa për fund. Anë mirë. Po pres të përfundosh ti. Që kena mujtë do për Gjakovar me gjithë që të dikon. Që për Gjakovar. Gjakovarit përveç gjerave që nuk I ka, I mëngojnë edhe ato që I ka. I thonë Gjakovarit, e pije një kafe, se nuk del bishti. Gjakovarit thot, bishti nuk më del, po 50 cent për qipi më dalin. Gjakovarit gjithmonë para Shën Valentinit, viti 3, 8 marsit, dohet me dashnor edhe me grua. Për mos me ble kur gjë. Mos me ble dhurata. Po, mos me ble. Mo hargjua. Gjakovari thot babas, bab, e kom gjetë një qik shumë mirë në Prishtinë. Dhe do më martuhe me te. Baba e pyet. Mirë bre djali jam, pa ke mendu ti kush ta pagu rrugën me shku Prishtinë. Gruaja pyet burrin e vet Gjakovar, çfarë dhurata kemë ble për vitin e ri. Në vitin tjetër kom të ble një pol vath. Gruaja, se vjet çka? Se vjet kom të çpu vesht. Po. Shkon një skamur te Gjakovari, shtëpi Gjakovarit edhe lyp diçka ushqim. Del Gjakovari e pyet, çka po kërkon? Ai do ushqim thot që kiva mallë në zotëri. Thot, e ham të pasullin e djeshit? Thot, po, ani hajde nesër, thot, e të padhon. A di një pse Gjakovarët I kanë hunë të mdoja? Se ojri është papore. Krye kem Gjakovarët. Atëherë dhe përfund sa fjalë të urtave qaj? Do fjalë të urta për morra me për lexojna. Ndërgjegja pastor nuk I trem as thasha thëmet, as shpifjet. Nuk ka arë që e paguon sinceritetin. Kur nuk ke gjë në dorë, nuk të ofrohet as pula. As gjarpi nuk e le kollaj vendin e ti, shqiptari largohet shumë lehtë nga vendi vet. Dujat e duj non, por më shumë duja atë dhevë tënë. Duje vatanin për me plas dushmanin. Kërko për vendin tonë mos e harro. Shqiponia fluturon në qiell për folen e bën në tokë. Tradhtar është ai që atë dhevën e vet e shet veç me hunger vet. Që të mos rrëzosh, mos u mbështet te askushi. Ai njeri që ka frikë edhe kur ka të drejtë nuk fiton. Po të kishte bujku frikë pe I krimit në orë, nuk do të mbyllte fare kur. Të ligut edhe top të japësh, të nuk bëhet. Kush I pasurohet me misër, ota pasurohet me burra, oda. Kur lyp shok pa asi të met, pa to jetë. Kush na dosh keq, na poft pleq. Kush na don keq, na poft pleq. Pleq njës është e mirë vajtë. Rëshqet ka të le, kështë, po, rëshqet ka le me 4 komb e njeriu me 2 komb. Shtëpi pa tëm e njeri pa gabim s'ka. E vërteta e urume, gjenjeftra është e mallkume. Gruaja që qanë, kali që ndjerësitet dhe burri që bën be, nuk I duan askujt. Gabimet të madh në jetë është se nuk kam dhonë shumë rëndësi njerëzve që nuk vlen asgjë. Ju kam dhonë dhe me thonë, ka gabu shumë. Kur rritesh në Kosovë, me shumë ke gajde se pare. Kush pëdohën në rini, pëndohet në pleshi. Rakia gërdia,
Në voz, rrinë rahat, e në burg, bark. Në bark, stomak, bon fesat. Kostat e hije, po mend as një fije. Unë jam përgjes për atë që them, jo për atë që kupton ti. Gjithçka që kom mësue, e kom mësue nga libri. Kush ka shëndet, liri dhe dashuri, është të porosur e nuk e di. Nuk ka kur popull të mirë e të keq, ka vetëm qeveri të mirë e të këqija. O moj pleqëri e shkret, së deshta por e dhe vetë. Në Perëndim, rinia lexojnë shumë. Unet me prit trenit, unet me prit autobusin, e nxjerr librin dhe lexon. Me bu me pon tren janë autobusën Kosovë, triun, tu lexue, a di çfarë bojnë? Ja thirrën ambulancën. Se kalujt. Ashtu është të na. Dhe so kena kohë. Atëherë, zotëri Uga, nëse keni diçka për të shtuar, përndryshe këto ishin minutat e bisedës sonë. Gjyshe, më gjyshe, u këthy dyja e ndryshe. Mirë punë me më përshëndu, s'ka problem se këto s'nalen kur, pa fundjon. A keni jo diçka për të shtruar? Po, unë veç puna më faleminderu juve. Ose ndonjë këshill për shikuesit cilët të kanë ndjekur? Shikuesit, ju dëshiroj shiqip këndshëm, një relax, pak më kënaqë sonte me kesh pak, qaq më shumë, edhe shëndet ju uroj, harmoni në jetë. Atëherë miq të dashur, këtu në studio kishim të ftuar shkrimtarin Xhafer Ukat. Unë ju sugjeroj që të lexoni librat e tij, për shkak se do të kalon një ditë duke qeshur, e nëse një ditë kalon pa të qeshur, atëherë sipas Xhaferit, ajo ditë është e quar dëm. E këtë emision do ta mbyll me një fjalë të urtë të shkrimtarit Xhafer Uka. Dituria është fuqia e mendjes, urtësia është fuqia e shpirtit.